Një sasi prej 50.000 eurosh është sekuestruar në portin e Durrësit e ndërsa janë proceduar penalisht dy persona. Kontrollet të shtuara për parandalimin dhe goditjen e paligjshmërisë. Policia kufitare parandalon dhe godet dy raste të mosdeklarimit të tohollave në kufi. Sekuestrohen 50.000 euro, procedohen në gjendje të lirë dy shtetas. Strukturat e DVKM Durrës në bashkëpunim me specialistët për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar në DVP Durrës proceduan në gjendje të lirë shtetasin BS 49 vjeç banues në Gos Kavaj. Pasi, gjatë kontrollit në kamion në administrimin e tij u konstatua dhe u bllokua 30.000 euro të padeklaruara. Po nga strukturat e DVKM Durrës në bashkëpunim me specialistët për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar në DVP Durrës u procedua penalisht edhe shtetasi NL 45 vjeç, shtetas Malazez. Në dalje të RSH-s në PKK Port Durrës, shërbimet e policisë kufitare gjatë kontrollit në kamion në drejtim të shtetasit Malazez NL gjetën të fshehur në tavanin e gabinës së mjetit një pako të mbështjellme natri ban, në të cilën ndodhen 20.000 euro vlerë monetare të padeklaruara në kufi.